në shtëpi, se di sa mirë je sot o ba? Sot je shumë shumë mirë. Ja, si shtëpi të bukur të bërë, ta heq edhe këtë që të kam vënë. Ja, e, mos ma duj këtë. Mos ma duj se e kom qef. Mirë, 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 zëmra ime, mirë. Po. Ha, je mirë, je për qef tani, ha? Po. A, shpirti, mos zëmra ime, ja. Ja, se të rehatova, të rehatova. Sula, bre, Me lajmërova, do vi, lajmërova në telefon. Ah, bre, Sul, bre. Kom koshin se kom pa Sulën. Po dje ishte mor bab, të se ja zëre se do vi tani, zëre se. A Sul bre. Ah, më e Sul, po shyqyr o burri dheu se i ra goja ah. babai. Ku i ra goja babës? Në pjatën e groshës, i ra po ka gjithë ditën o burri dheu, derti babai, jemi babai. Bab, ah. Sula, bab Elvi. O bab. Ha? Mirë. Kush je më ti? Sula më bab Sula. Si je? O Sul, a si je? Mirë. Si shkon? Mirë. Si e ka majt? Mirë. Baba, nona, mirë. Mirë. A me babën mirë. Iku. A jeni mirë këtë? Mirë, bab, mirë. Mirë. Mirë, o. Mirë. O bab. A bab. A bab. Një gjë, një gjë, një gjë. Si je? Mirë. A, Shumë mirë. a, a ke flejt, a ke hangër? Ja. A? Ja, ja. As kom hangër, as kom flet. Po i motër. Ja, ja. Po i motër. Unë, qysh janar. Si ke lënë baba pa hangër gjithë vitin e? Po si e kemi lënë babën pa hangër, more Sul, po për kokë të fëmijëve, po ky u përkthe pra byrekun me spinaq. Po çfarë flet ky? Ti po pyeti gjithë komshia që bëre, po si më babë, po çfarë po që bëre babë. Po Ja, ja, re, re. Po babë si të rena e si Re, as kom hangër, as kom pi. Jo, po. Pa, pa, u bon 6 muja. Qysh janar. Po motër. Fëmijëve, po si e lash unë babën? Ah. Po jo more babë, po si të lash pa Si e hangër, babë, more babë. Po Pa, pse? pi bre këta bre. Po si? Po ti ti Ma ti je bo, je dobësuar ba. Je bo si populli iraken. Shif me shif e si Ja. bërë, shif. Ha? Nuk pi raki bre. E mora tash mirë. Ja, ja. Po, po, kështu bë për herë këtë? Kështu. Ha, qa bën? Vdiq, mja si që shikon ti, unë vdiqa, nuk mund më, nuk mund më. Ti jo jo 10 paketa, ti jo 10 paketa me more. Ja, ja, s'pi raki. A për duhanin e kom lë. Po mirë, mirë. S'pi më, as duhan, as nuk baj paket më. Mirë, çfarë do të bëj? Ja, ku shkoj për kafelja bre? A ti mor babë, ja, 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 ja. Mirë, mirë, o ba. Se Kush vin e komshi veki ti, bre? e ta dëgjojnë sa qa thot ky në na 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 piu e zeza. Si qa thonë kur e lë baban bankën e papi që të vdesi. Kush? Vdiq, vdiq ka vdekë. Kush di? Kush? Kush? Sula, sula. Ja ngo do për e O babë. ba. Jo më bab, ja. Ka vdek sula. Jo o mor bab, babë, ja Sula, o sula, bab, ja, ja, ja Po sula. sula, po sula. Po mos e na vdiqe me babë. Po sula. A ba, na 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 mor babë. Ha e zeza. Po sula. Na mor babë. Ba. Po na. sula. E zeza. Qyqa, e myte babë. Babi që Po sula. Sul, sul. Po shke mërti. Qyqa gjallë që e kemi. Sule më bab, sule. Po sula. A ti e? Po. Mor A jeni mirë krejt? Ba, kështu bë për herë, kështu bë. Kështu po për herë mor. Po. Aman mor sur se erdhën ato komshijet, ato se është shejtanzuar mo. Erdhën ato e pyetën a ke qenë i martu talleshin ato. A ke pa fëmijë? Jo tha. Unë kam qenë beqar gjithë jetën as fëmijë as gjë. tha. Ashtu tha? Po. O bab, kështu thu bab? Po. Po ku qenë beqar? Kush na ka pjellë neve? Lopa na ka pjellë ne? Fronti, fronti. Qeqa kush ma? Fronti na fejote. Fronti na martote. Fronti na ka po me pesë kalamaj. Qyqa po dy jemi ne mor babi Asula dhe Dy unë më na bab, morëm dy më pesë. bab, dy më shtëpi e babës, dy jemi. Dy jemi mor bab, dy, dy. Ku janë? Po tre tjerët ku janë bre, kush i ka hangër? I pas ka hangër bre, o sul! Ba, ba, ba. O sul, sul. Qyqa, bab, bab, shoh se vdiqe bab. O sul! O sul! Ka marrë malli bre. Doktori Mirë, sul. mirë, bab. Mirë gjesh atë vitë shi. Ma mirë, ma mirë, është, ma mirë. Ma mirë është? E ka kapur çikë. Që ka më mirë? O sul! Hajde, mirë gjesh, mirë gjesh. Shdet! O Shdet! Oh, bre. Bab, qetësu, Ah. bab, Hajde nik. o shpirti im, ha. Kush je bre që ki? O Sula jotë, more bab, vllai im edhe djali jot. Sula. More bab, po çaj ke? Oh, bre, do. Kush je bre që ki? Po Sula jotë, more bab, djali jot i madh. E, bre. Këtë kanë qenë të ba. Vetëm Sula s'më ka pa. Çfarë?